Rikthehen protestat në shtetin grek. Sindikata e sektorit publik do të mbajë sot një grevë 24 orëshe në protest kundër largimeve nga puna dhe masave të vazhdueshme shtrënguese të qeverisë. Përfshi këtu edhe uljen me 40% të rrogave dhe pensioneve. Për shkak të grevës, pritet të paralizohen disa shërbime si spitalet, qendrat shëndetësore dhe shërbimi ndihmës së shpejtë, të cilët do të funksionojnë vetëm me personel sigurie, pasi gjithë punonjësit janë bashkuar tashmë greves. Kjo grevë 24 orëshe vjen pikërisht në prag të vizitave të ndërkombëtarëve, të cilët do të shohin progresin e vendit pas 6 viteve recension. Aktualisht, Komisioni Evropian, Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe Banka Qendrore Evropiane, e njohur ndryshe me emrin Trojka, po monitoron masat shtrënguese, të cilat janë kusht për dhënien e borxhit prej 240 miliard eurosh.